Korça i ka dhënë lam të mirën e fundit njërit prej emrave më të mëdhenj të futbollit shqiptar. Teodor Vaso është historia e lojës së futbollit, jo vetëm për qytetin ku u lindi e u rrit si futbollist, por akoma më tej edhe e futbollit shqiptar. Me emrin e Teodor Vaso janë të lidhura shumë ndeshje me fanellën kuqezi, në veçantë ato me Republikën Federale Gjermane në vitin 1967 dhe 1971, ku ka luajtur me emrat më të mëdhenj të kësaj skuadre. Historia e Teodor Vasos vjen me Partizanin dhe më vonë edhe me Skënderbeun, skuadër të cilën në sezonin 1976-77 e kanë gjitur në majën e futbollit shqiptar. Teodor Vaso është historia e trajnimit të futbollit të Skënderbeut që nga moshat e derit e të rriturit, histori të cilën e kanë kujtuar edhe sot, ish futbollist e derit e presidenti Republikës Ilir Meta. Dua sot të shprehë ngushëllimet më të sinqerta të gjithë komunitetit Korçës, për edhe gjithë komunitetit sportdashës anë mban vendit. Dhe e kosisht të shprehë nderimin më të thellë për legjendën e futbollit korçare dhe kombëtar, për Teodor Vason, i cili sot i bashkohet në përjetësi shokëve të tij të paharruar, me të cilët la një gjurmë të jashtëzakonshme në historinë e futbollit tonë. Për mua ka qenë kënaqësi që të njihesha nga afër me Teodor Vason, edhe jam i sigurt që të gjithë do ta kujtojmë me shumë nderim, me shumë respekt. Trashëgimia që ai ka lënë është e jashtëzakonshme për njerëz të tillë dhe për vlera të tilla në fushën e sportit, të kulturës, të artit. Duhet bëjmë sa më shumë. Teodor Vaso, një emblem e qytetit Korçës, dhe jo vetëm, por e mbar Shqipërisë, sepse i till ka qenë në të gjitha drejtimet. Një edukator, një prind, një familjar i shkëlqyer, një futbollist me emër, një futbollist që ka nderuar qytetin e Korçës dhe jo vetëm, por dhe atë kombëtar, duke përfaqësuar vendin tonë, sidomos në ndeshjet me Gjermaninë vitin 1967 dhe 1970. E një ku ai ka qenë mbrojtës i majt dhe ka luajtur dënjësisht dhe ka përfaqësuar vendin tonë shumë mirë. Do të mbetet për jetë një kujtim i paharruar për të, u preft në paqe. Mishtri i top këmbës ka shënuar 26 gola duke qenë në role mbrojtëse dhe ka marrë pjesë në 36 ndeshje ndërkombëtare me ekipin kombëtar, atë të Partizanit dhe Skënderbeun.